çfarë ishte me pak fjalë gjykata e lartë dhe pse gjykata e lartë vendosi të urdhëronte SPAK-un të niste hetimin? Jo, problemi është që pa u ditur vendimi i gjykatës Strasburgut, po, domethënë çështja ishte në Strasburg, ishte vajtur një ankim nga familjarët e viktimës Nika, por nuk ishte shqyrtuar çështja. Ndërkohë familjarët e viktimave bën një kallëzim penal dhe ja drejtuan SPAK, ku akuzonin drejt për drejt Sali Berishën, Lulzim Bashën, Andrea Prendin për vrasje të cilësuara pa. Dhe për si urdhrus të kësaj masakre që u bën në 21 janar. Dhe ky kallëzim penal shkoi. Në kohën që vajti ky kallëzim penal, në të njëjtën kohë edhe ministri i drejtësisë bëri një kallëzim penal dhe ai ku kërkonte që të rihapej, domethënë, çështja e 21 janarit, duke akuzuar dhe ai urdhrusit sipas tyre, edhe që të regjistrojë ai procedim penal. Në fakt SPAK nuk i pranoi të dyja këto ankime, edhe të ministrit të drejtësisë, edhe atë që bën familjarët, me arsyetimin që me një shkresë përcjellëse, e cila faktikisht ishte vendim mos kompetence, ja dërgoj çështjen edhe materialin kallëzues, ja dërgoj prokurorisë së juridiksionit përgjithshëm të Tiranës, duke thënë që atje ka një proces të hapur në 2021-in dhe u thosh atyre që shikojni edhe këtë kallëzim që po u vjen dhe hetojni, vazhdoni të hetoni çështjen. Nëse do u dalin element që ka lidhje me punën e SPAK-ut, me punën tonë, do na i dërgoni ne. Okay. Kjo ishte arsyetimi. Në fakt unë isha avokati. Kjo gjë nuk ndodhi dhe pse gjykata e lartë mendoi se kishte element që prek në punën e SPAK-ut? Këtë gjë, ju ishit avokat në gjykatën e lartë. Pikërisht, domethënë e para njëherë për ta marrë si që ta kuptojnë njerëzit se çka ka ndodhur. Dhe jam i bindur që na pikpamje juridike dhe kolegët e mi që kanë përballë, domethënë e din, po gjithsesi nuk është keq që ta përsërisim shumë shpejt dhe shkurt. Pra, ne nuk u pajtuam me këtë vendim ne.